Ndërsa personistën e qendrën tregtare Park House në veri të Moskës, Vladimir Makarov vuri re se aty ofroheshin vaksina kundër koronavirusit. Erdha për të bler ushqime dhe pash për herë të parë që këtu është hapur një pikë vaksinimi. Vendosa të shoh cilat janë rregullat dhe kushtet dhe sa zgjat. Doli që mund ta bësh vaksinën brenda 10 minutash. Por zoti Makarov, si shumë moskovit, vendosi sërish ta shtyj marrjen e vaksinës Sputnik 5. Vitin e kaluar Rusia trumbetoi me krenari se ishte e para në botë që kishte autorizuar një vaksin kundër koronavirusit, por tashmë e gjen veten pas në procesin e imunizimit popullatës saj. Kjo ka ngritur dyshime nëse autoritetet do të arrijnë qëllimin e tyre ambicioz për të vaksinuar më shumë se 30 milion persona deri në mes të muajit qershor dhe rreth 69 milion deri në gusht, në një popullatë prej 146 milion banorësh. Deri më 27 prill, vetëm 12.1 milion vetë kanë marrë të paktën një dozë dhe vetëm 7.7 milion ose 5% janë vaksinuar plotësisht. Kjo e radhit Rusin shumë pas Shteteve të Bashkuara, ku 43% e popullsisë kanë marrë të paktën një dozë, si dhe Bashkimit Evropian me rreth 27%. Analisti i të dhënave Aleksandr Dragan, i cili gjurmon ecurinë e procesit vaksinimit në të gjithë Rusinë, tha se javën e kaluar vendi po vaksinonte rreth 200 mijë njerëz në ditë. Po në mënyrë që të arrijet objektivi i mesit muaj qëshor, nevojitet gati dy fishi kësaj shifre. Kjo do të thotë se duke nisur nga java tjetër, duhen vaksinuar 370 mijë njerëz. Në të njëjtën kohë, normat aktuale të vaksinimit po bien pothuajse me dy herë. Për të rritur kërkesën për vaksinim, zyrtarët e Moskës kanë filluar të ofrojnë kupona digjital me një vlerë prej 13 dollarësh për personat mbi 60 vjeç, një shumë jo e vogël për ata që marrin një pension mujor prej rreth 260 dollarësh. Megjithatë, kjo nuk ka sjell shumë entuziazëm. Edhe në rajonet e tjera të Rusisë po ofrojnë stimuj. Po shkalla e ulët e vaksinimit në Rusi varet nga disa faktorë, përfshirë furnizimin. Më 28 prill, zëdhënësi i Kremlinit Dimitri Peskov tha se Rusia kishte mjaftueshëm vaksina në dispozicion, duke shtuar se kërkesa ishte faktori përcaktues në shkallën e vaksinimit të vendit. Vëzhguesit vërejnë gjithashtu se një fushatë plot mediatike në mbështetje të vaksinimeve filloi vetëm në fund të muajit mars. Pamjet filmike në rrjetin kombëtar Channel One shfaqnin njerëz të famshëm dhe figura publike tek flisnin për përvojën e tyre, por ata nuk u shfaqën asnjëherë duke u vaksinuar. Presidenti Vladimir Putin tha se e mori dozën në të njëjtën periudhë, por kjo nuk u shfaq me pamje filmike. Sot në Rusi po smuren po aq shumë vetë sa dhe në kulmin e pandemisë në maj të 2020-s dhe po vdesin dy herë më shumë njerëz çdo ditë sesa majin e kaluar. Ndërko bolloku me vaksina në Moskë ka tërhequr ata të huaj të cilët nuk kanë mundësi ta marrin atë në vendin e tyre. Një grup gjermanësh morën dozën e tyre të parë muajin e kaluar në hotelin ku qëndronin.